Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do të merrni projektet e jashtëzakonshme dhe mjaft sfiduese. Do të ndiheni të lodhur, të mbingarkuar me përgjegjësi dhe angazhime. Prisni, sa më shumë t'i afroheni vitit 2024, aq më shumë do të shihni se gjërat përmirësohen. Demi, sot në mëngjes mund të ndiheni ende pak të shqetësuar, po dilni nga një periudhë shumë e lodhshme për shkak të disa situatave të jashtme që ju kanë vënë në vështirësi. Fatkeqësisht, edhe nëse nuk është faji juaj, do t'ju duhet të përvishni mëngët dhe të përballeni me problemet. Binjakët, duhet ta nisni ditën me më shumë optimizëm dhe pozitivitet. Fatkeqësisht, gjërat nuk bien nga qielli dhe ne duhet të mendojmë në një mënyrë pozitive për të ndryshuar gjërat dhe për të besuar plotësisht në to. Javët e ardhshme do të jenë stimuluese për ata që duan të rriten në nivel profesional. Gaforia, gëzoni sot sepse keni një Venus të mrekullueshëm në anën tuaj. Tani e tutje mund të mendoni për rikthimin me të dashurin tuaj. 2024 do t'ju sjellë më shumë përfitime nga sa prisni. Në pranverë do të vinë lajme interesante si në dashuri ashtu edhe në punë. Luani, këto ditë ndjeni veçanërisht të shqetësuar dhe të etur për të bërë diçka të re, jashtë kufive të kutisë. Fatkeqësisht, afërdita sjell tensione në dashuri, keq kuptime që janë të vështira për t'u sqaruar. Do të vazhdoni të përjetoni këtë periudhë të vështirë. Virgjëresha, sot do t'ju duhet të detyroni veten të ruani vetë kontrollin në mënyrë që të mos vini në graskën e provokimeve të organizuara nga hëna e kundërt. Nuk do të jetë lehtë, veçanërisht për shkak të shumë detyrave që duhet i kryeni vetëm. Peshorja, fatkeqësisht, dikush do t'ju shqetësoj dhe do t'ju mbush plot dyshime dhe ankthe. Keni kaluar një verë të lodhshme dhe tani po përpiqeni të rindërtoni një ekuilibër më të mirë të brendshëm. Viti i ardhshëm do t'ju ndihmojë shumë të rinisni karrierën. Akrepi, sot mund të përjetoni disa momente tensioni në punë. Për disa kohë ju keni qenë nervoz. Prisni ndryshime të ngadalta në jetën tuaj. Treguni të kujdesshëm me financat, veçanërisht nëse kohët e fundit keni pasur shpenzime shtëpiake. Shigjetari, sot nevoja për një ndryshim në jetën tuaj do të jetë gjithnjë më e dukshme për ju, si në planin e punës, ashtu dhe në atë sentimental. Shumë çifte do të japin njëri tjetrit një ultimatum, ose do të mund të gjeni një pikë takimi, ose secili do të shkojë në rrugën e vet. Britsjapi, sot do të ndjeni dëshirën për hakmarrje brenda jush, pas disa situatave që keni pësuar. Do të ketë nga ata që duan të ndalojnë për të riorganizuar punën e tyre, ata që duan të ndërmarrin iniciativa të reja, të fillojnë një projekt të ri. Nuk do t'ju mungojnë burimet për të vënë në jetë ide tuaja. Ujori, mos u dekurajoni edhe nëse muajt e fundit kanë qenë shumë të vështirë. Mes vonesave, ngadalësimeve dhe shqetësimeve, ecja përpara pa humbur besimin nuk është gjithmonë e lehtë. Kujdes në dashuri, sepse mund të ndikoheni për shkak të problemeve praktike. Peshqit, sot do të ndjeni se keni më shumë forcë dhe besim në veten tuaj. Së fundmi keni arritur të kapërseni një vështirësi që ju shqetëson prej kohësh. Shanset janë, nëse nuk mund të arrini disa gjëra në javët e ardhshme, do të vendosni të ndryshoni. Horoskopi në Top Albania Radio.